Aksioni anti-informalitet ka liruar deri në 54.400 metra katror plazh në të gjithë vendin. Gjatë dy javëve të fundit, policia e shtetit ndërmori aksionin plazhi i lirë për të liruar hapësirat publike të zaptuara në mënyrë të paligjshme. Operacion plazhi i lirë ka vijuar në të gjithë bregdetin shqiptar 54.400 metra katror plazh, e ndërsa 86 persona, pjesa më e madhe e të cilëve në artë të teve janë proceduar në gjendje të lirë. Mes të procedurave për të cilin hetimet vijojnë nga prokurorit e rrethëve përkatëse, ka edhe zyrtar bashkish, për të cilët dyshohet se duke shpërdoruar detyrën nuk kanë vepruar në përputhje me ligjin. Rreth 5.000 shezlon dhe qadra plazhi të vendosura në mënyrë të paligjshme në hapësirat publike janë sekuestruar. Kontrollet e policisë janë kryer në Durrës, Vlorë, Velipoj, Pogradec, Himar, Kavaj, e në disa zonat të tjera, personat e proceduar nga policia akuzohen për veprën penale, fshehje e të ardhurave, mospagim taksave dhe tatimeve dhe pushtimi i tokës.